kryen punë pas betejës ashpër me patriotët e jasharve për 3 ditë, ku vranë masakruan fëmijë foshnja, gra e pleq. Ishin kujdesur që të pastronin shumë çka, por jo dhe gjurmët e krimit. Nëpërmjet një materiali të një mediumi, më 8 mars 1998 shihet se çfarë bën policia e ushtrisë serbe në Prekaz. Kronike e gazetarit Besian Beha. Qetësi që ngjallte frikë e dhimbje. Qetësi që thyhej nga radiolidhjet e ushtrisë e të policisë serbe që pas vetes lan një krim makabër. Një heshtje pas një stuhie e cila do të ishte mobilizim për një popull në rrugën drejt lirisë. Kështu dukej Prekazi më 8 mars 1998, pak orë pas sulmit serb, ku ushuan 56 antarë të familjes Jashari. Agresioni serb mbi familjen e cila u flijua për të mos u harruar kurrë, do të bëhej subjekt i raportimit të medjave ndërkombëtare. La prima volta del Kosovo nella sequenza delle tragedie ex jugoslave. I gjithë fshati ishte ende i rrethuar. Gjurmët e krimit shiheshin kudo, tym, shtëpi të djegura e të shembura. Kafshët e shpezet mbetën dëshmitar të atit merri që u krye në marsin e 98-ës. Në bunkerin Adem Jasharit, 10 plumba e bomba mbetën dëshmi që rezistenca jasharëve ishte e fortë. Kullat që u dëgjën e u shkatruan u kthye në burim rezistence e mobilizimi për liri. 23 vjet pas, mbi Prekazin legjendar, në vend të Parutit, dëgjohet arom lirie, për të cilën u flijuan breza, u shuan familje e luftuan mira ushtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës.